Në prak të fillimit të vitit të rishkolor, Gostivarit e Tova dhe Shkupi vazhdojnë të përbalen me numrat të lartë të rasteve aktive me virusin korona. Kuretari Komunësë Gostivarit Arben Taravari deklaron se ajo është përmësim me prani fizike dhe ka kushte për një gjëtë të tilë, por konsideron se është mirë që këj proces të filloj me disa ja vones dherisa të stabilizohet pak gjendja epidemiologike me virusin korona. E vërtet është se e kam thënë se viti shkollor duhet të nisën me prezencë fizike, sepse ka ku është e për të nisën me prezencë fizike, por e kam thënë që me një vonez, 2-3 avore, eventualisht të shihet si të shkojë numri të infektuarve dhe në bas të asaj edhe të vendosit. Komunikimi është i regull të departamentit të arsimit, po edhe të drejtorve direkt me ministreshën, dhe të gjitha këto komunikohen regullisht përdiqmërisht të themë, Shpesoj që sugjerimet të cilat kanë ardhur prej drejtorve të shkollave, filore dhe të mesme, po edhe prej departamentit të arsimit të meret parasysh prej Ministreshës për arsimit. Do me thënë, komunikimi është i vazhdushëm dhe i regullt i drejtorve drejt për zdrejtit me Ministreshë. Ditë më parë edhe Ministri Arsimit Mila Caroska u shprej prerë se mësimin nga shtatori do të njësë në shkolla. Ajo tha se nuk ka nevoj për përhapje të panikut pasi do të veprojnë në përputhje me rekomandimet e Komisionit për së mundje në gjitëse. Në rrasë se përkecohet gjendja epidemiologike, Caroska tha se shkollat janë të gatshme për modelin hibrid dhe të online. Skenare që nuk i dëshirojmë janë a i dyti dhe i treti. Të gjitha shtetet që janë më të zhvilluara se ne, konstatojnë se prania fizike është më e dëshiruar, më e përshtachme dhe ne jemi të gatshëm për këtë model të mësimit në përputhje me rekomandimet të shtabit të krizës dhe vendimit të qeveris, ka deklaruar Carovska.